Gazeta Britanike Financial Times vë në dyshim aftësin e presidentit Vucic për të kontroluar aktualisht situatën në verit Kosovës. Në artikullin e titulluar Radikalët Serbë por i kthehen në verit të Kosovës, tregohet për tensionet e fundit mes Kosovës dhe Serbis dhe për një pasoj të rëndësishme që ka shkaktuar kjo në verit të vëndit rritjen e nacionalizmit. Nacionalistët serbë për i kthehen në verit Kosovës pas rritjes e pak nëjësis me lideret në Prishtinë e Beograd, potencialisht duke minuar bisedimet diplomatike duke rritur rezicjet e siguris në Balkanin për endimor shkruat në këta artikul. Financial Times shkrua në motej se Serbët e Kosovës po e shojnë si të paft vëqicin për timbrojtu interesat e tyre dhe e thonë një gjithë të tilë me nënkuptimin se nuk është domus do mos do gjë e mirë për Kosovën. Serbët në Kosovë gjithë e më shumë po e shojnë vëqicin dhe partin politikët të mbështetur nga Beogradi listën Serbe si të paft për timbrojtu rata. Aty citohen disa personalitetet të politikës Serbe në verit Kosovë sovës përfshirë edhe një profesore serbe që po protestonte në Leposaviç por edhe një politikan të listës serbe. Në një rënan, meret edhe e qëndrimi i milica Andri Quraki që aktiviste e shëqëri civile. Vucic kanë dikim vetëm të klista serbe, por ata nuk kanë autoritet, nuk kanë figur karizmetike për ta uthejqur komunitetin në një moment kritik ku frustrimi është ka që lartë, tha jo. Ndërko, në fund të artikulit, citohet edhe një koment i ish presidentit Amerikan Bill Clinton, i cili e ka bërë posaqërisht për këtë gazet lidur me situatën në Kosovën, është keqë për demokracin në koa fatë dhe për jetën e përdiqme të njërez vatja. Dhe kjo po imban shtetet jo vetëm në ngërç, por edhe duke eftuar se cilin të bëhet mëj frustruar dhe të bëjt gjëra veç shkatruese, ka thënë Bill Clinton për gazetën.